do të krosi më qujnë, jenë prej katonit dëvushnesh, rrëhet kruj, edhe tërmeti, më ka shenë tërmeti shfirë, edhe nima, s'kina pas nima të shtetit a shumë, nuk kina pas nima të mdoja. Ku jeton të ne? Jetej në qadër, në qadër jetej, 10 muaj, në qadër, që dy jetej, në qadër. Edhe asë nima, si asë shumë, s'kë nuk e nërë që më në thanë, më në dhanë gjamë, më në shumë. Si ta kanë cilësu shpinë? Dëse fesa, dë fesa, që e thonë. Që pëndodhë të ne? Në fazën që jemi të në? Asi gjo. Në rovë qadra. Në rovë qadra e jonë. Në ndimin në qadrë. Verën s'kena ne imë hjetë për roshit, për i dzeti, për dimi ku të qkim. Me këtë shi ku të rinit? Me këtë shi ku të trajmë si di, për anë në qadrë. Ujtë mërë në qadrë, fotë, a fotë ujtë mërë në. Kurse, verë në kalumë, për dimi në zisit të kalim. Qaj si shi si rara, o fotë ujtë mërë në. Ju vetë jetoni me pension, në? Po, me pension. Me pension ishin e 5.000. Ja është invalid. Ishin e 5.000 marë. Nuk dhihet që shkohet. Nga ka thana i komunës, të dëvot ka vina më thëmanë, ka vina, këtinë se si dëvonë, da. Po nga kërkemi dëvot të tërë ti. Ju kërkoni shpinë? I dhomat, dy dhomat nga vonë që do. Mes nga vëzdumat e për, dy dhomat nga vonë, dy dhomat. Sa pleshtë fosim kërët, mërëna? Sa të fosim, flejmë ratë. Sa me fotë kokën? Me fotë kokën, mërëna.